Prokuroria e posaçme duket se ka futur në ankth edhe kryeministrin Edi Rama. Ky fundit u shfaq në një emision dhe pavarësisht se mburrej se e solli ai drejtsinë e re, duket se frika është aty. Rama nuk la gjë pa thënë për gazetarët dhe mediat që i ka vënë pa pasurinë. Ai cilsoi ata si sharlatan, teksa riktheu deklaratën e dikurshme se nuk ka birë nëna edhe birë tjetër që muat më dal përpara e të më thotë që 100 darkë i mia si taksa paguas ndodhet në xhepin tënd. Jam informuar që i vogël se kur shkon në anën tjetër i lakuriq përball atij që do të del atje. Nuk të duhet as keshja as pasuria. Ndërkohë që mbrapa lë emrin. Un luftoj për emrin. Te sharlatan që flasin për luksin tim se rajet e mia. Un s'kam vetëm shpjegime, un kam fakte dhe kam letra, tha ai në opinion. Ndërkohë Rama u nervozua kur ju vu në pas e SPAC, po heton skandalin me Gonigal. Rama ju dërgoi mesazh të koduar prokurorëve pasi sipas tij aty nuk ka asgjë për të hetuar. Ata të hapin çdo hetim që shohin të arsyeshëm. Nuk kam asnjë problem un. Dhe kjo çështje me Gonigal, sidomos mua, më bën shumë për të qeshur. Më krijon një të papërmbajtur gaz kur thoshte Konica. E kemi shpjeguar këtë tani. Me këtë do merremi tani? Shqipëria ka hapur negociatat për antarësim. U premtove njerëzve që do flasim për ekonominë dhe pensionet. Tani shkojmë te McGonigal, merremi me telefonin e një hallexhie. Dalim tek ta hallexhinte tjerë, kthehen njerëz në hall, tha ai. I pyetur nëse SPAC do ta thërras, Rama tha. Po pse mos të shkoj patjetër, e vajtura në SPAC nuk është fajsim. Ashtu ai foli edhe për biletat e basketbollit në SBA, të cilat ishin shumë të majme. Rama u justifikua sërish se i mori dhurat, duke u trembur nga hapja e një hetimi për mos deklarim të faturës, por Rama nuk tregoi se kush ja bëri këtë dhurat. Ajo bileta as nuk bled dhe as nuk shitet. Nuk e blen dot, shko kërkoje. Janë vende të rezervuara nga personat që i kanë marrë për vite të tjera. Ç'rëndsi ka kush është? Ishin miqt e mi që donin të më jepnin këtë kënaqësi. Është njësoj sikur të të ftojnë në restorant. Do më korruptonin me bileta? Kto janë mua bete kot. Unë as kam bler bileta, as kam futur njerëj. Në SBA vendet e rezervuara rezervohen nga njerëzit, jo për vete, por edhe për miq, njësoj si ftohen në kafe, tha ai. Më pas Rama u ndal edhe tek udhëtimet me avion. Opozita e akuzon për shpenzime luksi, por kryeministri vjen të justifikohet se i nxjerr nga xhepi parat kur bën udhëtime me familjen. Un fluturoj në dy mënyra. Kur kam udhëtim si kryeministër, udhëtoj me avionin e posaçëm. Në çdo rast që un fluturoj me familjen për arsye private, un marr biletat e Wizz Air-it dhe janë nga shpenzimet e familjes dhe deklarohen të gjitha. Un atë avion hyj si kryeministër dhe të gjithë kryeministrat e rajonit kanë avion. Mendon se jam idiot dhe të paguaj një avion 20.000 euro ora që siç thon këta sharlatanët, ta palaço qoftë me kostumin e analistit apo politikanët? Flas për palaço cirkull se i kanë mbushur kokën Miletit 100.000 euro dita, tha ai. Mteja i undale dhe te shtëpia e cila në fakt ka shumë ister mbi koston. Vetrama sulmoi ata që ja cilsojnë si saraje. Un jetoj në një shtëpi që është ndërtuar si qindra, mira shtëpi që kanë ndërtuar shqiptarët me 2, 3, 5 kate. Un nuk e kam me 2, 3 kate, e kam sipas dëshirës, kënaqësisë dhe mënyrës si e shoh botën. Është një shtëpi e çuditshme. Mbi mua 30 metra është një familje nga Veriu që kanë ardhur vite përpara dhe kanë një super shtëpi me 3 kate dhe ta gëzojnë, janë njerëz punëtor. Dhe palaçot përdorin fjalën saraje pse janë saraje. Tani të lutem mos më fol për ignorant, nuk matet me 50 metra se nuk është hapësir banimi e gjitha. Është muri rrethues, është arkitekturë dhe për arkitekturën pastaj ne kemi një ndarje epokale. Jam për arkitekturën që e ka bërë Tiranën kryeqytetin turistik. Kush merret me sarajet e mia është përbathore në mrekullinë e 8 të botës, thot Rama.